Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Nerv. Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës është institucioni më i rëndësishëm i shkencës dhe artit në Kosovë. Këtë vit ky institucion e ka shënuar 50 vjetorin e ekzistencës së vet. Po ashtu këtë vit ky institucion e ka zgjedhur në krye vet një gru, e cila është gruaja vetme që është anëtare e rregullt të këtij institucioni. Sonte, mysafira jam është kryetari i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Justina Shiroka Pula. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Nerv. Mirëmbrëma, faleminderit që më keni ftu. Përshëndes ty dhe stafin ton dhe të gjithë shikuesit e këtij emisioni. Jam thellësisht mirënjohës dhe jam thellësisht i nderuar që ju kam mysafire sonte. Urime pozitën e kryetarës së Akademisë Shkencave dhe të Arteve të Kosovës. Zonja Shiroka Pula, për fillim, a mundeni më na tregu, ju jeni anëtare e Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës prej vitit 2016, pra gati një dekadë. A mundeni më na tregu se cila është gjendja sipas jush në këtë institucion më të rëndësishëm të shkencës dhe të artit në vendin tonë? Në gjeni, Akademia e Shkencave dhe Artet të Kosovës është një institucion i pavarur. Me synim arritjen në nivelit më të lartë të shkencës dhe artit në Kosovë, duke ndiku që shkenca dhe arti të jenë pjesë e një zhvillimi ekonomik. Kjo është shumë e rëndësishme. Në kuadër të këtij koncepti, si çdo institucion tjetër, edhe institucioni i dijes dhe akademia i ka vizionin, e ka qëllimin, i ka objektiva dhe ka misionin. Dhe kur i them të gjitha këto elemente, atëherë nëmë kuptohet se kjo ka një begazh shumë të madh dhe kontribut në shoqëri, po edhe shumë aktive në botime, në promovime dhe kështu me radhë. Qëllimi kryesor i akademisë, zhvillimi, promovimi, avancimi i shkencës dhe artit, duke reflektu autoritet, përgjegjësi, por edhe pavarësi. Dhe në kuadër të këtij qëllimi, akademia po tenton të nxit dhe kultivon vetdijen për të ruajtur trashëgimin kulturore dhe të ruajt resurset natyrore. Ajo me çka na si Kosovë edhe po krenojmë. Në kuadër të këtij koncepti, përpos vizioneve të cilin ko pas kohe do të interpretojmë apo do të shpjegojmë, Akademia ka dhe një mision në kuadër të cilin parashikon shumë aktivitete në akademi. Një prej aktiviteteve kryesore është të ndërtojë një shoqëri e cila do të bazohet në dije. Kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë nuk janë vetëm shkollat, universitet, pa dhe akademia, po tenton që të ndërtojë këtë shoqëri bazuar në dije. Tjetër që ka është me rëndësi, akademia është shumë aktive në botime, në kreative, në projekte, në organizimin e truezave, konferencave, promovimin e rezultateve të këtyne projekteve, të themi, po është shumë e rëndësi që deri me tani kemi pas një bashkëpunim me akademi dhe me institucione tjera. Mirë po, na në këtë kohë, mendojmë që kjo duhet të rritet, të zgjerohet, mos të jetë bashkëpunimi vetëm në region, të cilin e kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, po kjo duhet të zgjerohet. Para shumë viteve në fillim ka qenë bashkëpunime edhe me Sloveninë, edhe me Austrinë, edhe me Gjermaninë. Mirë po disi kanë stagnu. Dhe unë mendoj që në këtë mandat na do të nxisim këtë bashkëpunim dhe do të zgjerojmë edhe më shumë. Kur e keni marrë pozitën, ju do me thonë e keni pas parasysh se cila është gjendja, mesin se keni qenë anëtare aty, për gati një dekadë, si që thash në fillim. Çka planifikoni me bo për 3-4 vitet e ardhshme sa do të jetë mandati juaj? Si sfida, them mas pari, cila sfida e parë për mua, të cilën kam brehen gjatë këtyre viteve, edhe ti vetë të dinë shkencën se zakonisht na kritikojnë, akademia jo njerëz që punojnë apo s'punojnë. Ajo sfida që është më kryesorja për mua, është që ta dim që akademia është një bazament i dijes, e shkencës dhe promovimit. To duhet me ditë. Është një bazament i dijes, shkencës dhe zhvillimit të shoqërisë. Me një integritet, përgjegjësi dhe me vizion evropian. Sa e kemi arrit në këto? Kjo ishte pyetja e radhës. Po, sa e kemi arrit nuk e di. Apo duhet të jetë ta ketë bazament dije në shkencën? Qëllimi ka qenë të jetë, po sa e kemi arrit këtë nuk e di. Po tani
duke I marrë të gjitha kontributin të cilën e kanë bërë kryetarët paraprak. Të gjithë kanë kontribu në një formë. Dikush ndoshta në një fushë pak më shumë, dikush në një fushë tjetër. Po është bazamenti I dijes. Dhe duhet të kemi një vizion evropian. Qëllimi tani është që ta forcojmë apo ta dominon që akademia të jetë një institucion I besueshëm në shoqëri. A është institucion I besueshëm shoqënisë dhe Deri akademia? më tani, edhe pse na në akademi mendojmë që është, por ndëse I ndëgjojmë jashtë akademisë njerëz dhe intelektualët, atëherë shohim që ata nuk kanë një farë besimi dhe nuk e vlerësojnë punën kreative të cilën e bëjnë akademi. Dhe kjo është sfida e parë për mua. Okej. Kjo është sfida e parë, që të bëjmë që akademia të jetë një fort apo në një bazament ku do të vlerësohet në shoqëri. Sfida tjetër do të jetë të ndërtojmë ura bashkëpunimi me institucione ndërkombëtare, me akademi apo edhe institucione shkencore ndërkombëtare dhe të krijojmë mekanizma që të mund të avansojmë dhe të pranojmë studiuesit të ri, jo ndoshta me qenë direkt antar të akademisë, po që shfrytëzojmë idetë të tyre, kreativitetin e tyre të cilën e kanë arsimu, e kanë kriju në institucione ndërkombëtare dhe nëpërmes tyre të zhvillojmë edhe na projektet ma shkencore, kreative, inovative. Pa marrë parasysh a janë këta vendor, shkencëtar të rinj kosovar, shqiptar apo janë ndërkombëtar? Edhe ndërkombëtar. Bile e kemi si vizion në të ardhshëm, domethënë dy çështje sa I përket kësaj rruge. Të bëjmë mekanizmin që ti thrasim të gjithë studiuesit, ndoshta edhe ton, po studiuesit edhe të ri të akademive tjera, institucione, të cilët do të vinë në akademinë tonë me ide të reja, ose do të vinë për me na ndihmu që ti implementojmë disa projekte që I kemi aktuale. Do të thonë me qenë akte. Na do t'ju mundsojmë ambientin dhe do t'i afrojmë për ide kreative të cilat I kanë. Kjo është një rrugë. Rruga tjetër, apo kandi tjetër, që na duhet që është parapara më herët, por nuk është realizu, Akademia Trive. Okay. Kjo është Akademia Trive, e cila do të jetë një kontingjent I studiuesve, këta do të jenë kryesisht vendor të cilët jetojnë këtu, po nëse jetojnë jashtë dhe shohim që do të kemi një profit, atëherë do ta thrasim. Që janë doktor shkence, që kanë punime shkencore, prej moshës 22 deri në moshën 36, eventualisht më së shumti 40, të cilët do t'ju afrojmë mundësi që t'i realizojnë ndonjë ide, ndonjë projekt të tyre, të cilët do t'i ndihmojmë që ata të prezantojnë projektet e tyre me akademi ose individuale në konferenca ndërkombëtare. Dhe kjo në fakt do t'i kemi dy akademi, akademinë bazike, klasike dhe akademinë e Trive. Akademinë e Trive dhe Akademinë e Pleqëve? Ja, Pleqëve, akademinë kreative të cilët të ndoshta mendojnë që kanë arritë mjaft dhe nuk dojnë me kontribu më. Se kështu ekziston një përcent pse jashtë, është akademia është një institucion I njerëzve. Po dëgjoni, s'muj me thonë edhe ata edhe mosha mesatare antarëve të akademisë të rregull, po dhe korrespondent është diku. Po, mirë, po nuk mendoj që është akademi e vjetër. Momentin që dikush në moshën 70 vjeçare kontribon, I jep një libër, ajo është sukses shumë I madh. Do të thonë kemi akademinë bazike, akademinë e Trive, të cilët deri në moshën 40. Pas moshës 40, ata do të largohen. S'do të thotë që janë antar të akademisë. Mirë, po do të kontribojnë. Do me thënë për me e kuptu qartë. Një pi projekteve ka me qenë edhe krijimi I kësaj akademisë të Trive, një tjetër ka me qenë angazhimi I ekspertëve, shkencëtarëve, kombëtarë, ndërkombëtar. E tash ndëgjoj, këtu te kjo, do me thonë shpesh mundet me kërku studiuesit të akademive ndërkombëtare, apo të institucioneve shkencore ndërkombëtare, që ndonjë përfaqësues I tyne me shpreh idetë e tyne, me shpreh projektin e tyne, ku ndonjë antar I akademisë mundet me qenë si mentor I tij. Okay. Do me thënë, këto janë dy qasje të cilët ma shumë ndoshta I takojnë edhe institucioneve apo universiteteve, po na jemi kupolla e dijes dhe shkencës dhe na në fakt edhe në mesin tonë duhen me ekzistu këto rrymë. Do me thonë, këto janë paka shumë projektet që
parashini me i realizuar mandatin e ju i tardhshëm, këto 3, domethënë ndryshimi i imazhit akademisë, Me qenë ma prezent në ma prezent shoqëri. në shoqëri, në media, me i promovu projektet e juja, publikimet e juja, angazhimi i ekspertëve kombëtar, ndërkombëtar në projektet ndryshme shkencore dhe 3 krijimi i kësaj akademisë të rinde. Ky është vizioni. Tash për tash. Tash për Kjo tash, është 96. Apo këta. Se çka është tjetër interesant këtu? Na mendojmë që kredibiliteti, përvoja e akademikëve duhet me qenë ma prezent në institucionet edhe në politikat aktuale. Që të thotë se? Unë mendoj që kjo është një bisedë të cilën duhet të bëjmë na me qeverinë apo me ministrit. Nëse në ndonjë ministri apo në ndonjë universitet ekzistojnë katedra të ndryshme, pse ndonjë antar i akademisë që ka përvojë mos me qenë pjesë si këshillëdhënës në atë institucion. Po ndoshta sepse antarët e akademisë duhet vetëm me ju drejtu ministrive përkatëse përmes publikimeve tyre me këshilla, sugjerime, se ata në fakt duhet me kërku. Për shembull, janë në për universitete, në për fakultete, janë këshillat e doktoratës. Të gjithë antarët e akademisë janë doktora shkenca. Pse mos me qenë do një përfaqësus? Tani ai kemi një përfaqësus në Universitetin e Prishtinë. Po pse mos me qenë do një përfaqësus i akademisë edhe në të gjitha universitetet të kolegjit, në këshillat e doktoratës? Pse mos me qenë antar i akademisë si këshillëdhënës në komisionet parlamentare? Unë kam disa. Dhe unë mendoj që kjo do të mundson edhe një bashkëpunim, edhe një ndryshim edhe të atyre, ndoshta edhe të na sa i përket qasjes dhe pjesëmarrjes më të madhe në jetën shoqërore publike. Unë kam kështu disa, si me thonë, drejtje ose sugjerime për punën e akademisë, institucioni më i lartë i shkencës edhe i dijes, dhe kisha pas qef me i diskutu bashkë këto dhe me pase cili është vizioni juaj për të ardhmen për këto probleme. Për shembull, shumica dërnuese e publikimeve të Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës janë të autorëve shqiptar, edhe janë vetëm në gjuhën shqipe. Pothuajse asnjë publikim ose shumë pak publikime në gjuhën angleze. Ka pak. Po shumë pak. A mund të na premtoni që në mandatin e juaj publikimet e Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës nuk do të jenë vetëm të autorëve shqiptarë dhe vetëm në gjuhën shqipe, por do të ketë publikime edhe në gjuhën angleze? Ndëgjoj, kjo është ndoshta një drejtim strategjik të cilën e komenum. Një drejtim strategjik. Përpos të gjitha librave, botimeve, hulumtimeve shkencore, unë mendoj që na në akademinë si strategji, pikë strategjike, duhet të mendojmë edhe për standardizimin e shkencës. Që do të thotë? Që do të thotë dhe forcimin e cilësisë. Që do të thotë, përpos botimeve, të cilën duhet të rrujmë trashëgimin dhe duhet të rrujmë gjuhën shqipe, sa është Akademia e Kosovës, unë mendoj që na duhet të jemi ma atraktiv me revistat që publikohen për akademisë, po revistat, ju keni 3 revista. Na kemi 3 revista, është e gjuhës dhe letërsisë, është e shoqërorës dhe të natyrës. Vetëm kjo e natyrës në fakt është në anglisht dhe po tentojnë që të rrisin nivelin dhe të jenë pjesë të platformave të ndryshme. Edhe revista e shkencave të natyrës është kohëve të fundit vetëm në anglisht. Po, vetëm kohën. Do me thoni kemi 3, këto 3. Dhe tani e kemi pas, përpos revistët të shkencave të natyrës, që shumica ndoshta do me shkru për historinë, apo do me shkru për çështje tjera që s'ka nevojë ndoshta, edhe nuk don, ose s'ka nevojë me qenë në gjuhën angleze, na në të ardhmen, po parashohim, ta bëjmë një revistë të re të shkencave shoqërore, ku do të jetë vetëm në anglisht, po nuk është qëllimi që ajo vetëm me qenë në anglisht. Për shkak se programet të universiteteve po kërkojnë që punime shkencore të profesorave me qenë në platforma ndërkombëtare dhe me impact faktori. Tani, nëse na edhe insistojmë me bën një revistë që jemi në rrugë për të bë, do me thënë mi pas 2 shqip i shkencave të natyrës anglisht. Dhe kjo
e shkencave shoqërore, vetëm në gjuhën angleze, do më thënë do t'i kemi 2 revista, është puna neve na vjen kohë, minimum 5 deri në 10 vjet me qenë në kontinuitet me punime jashtëzakonisht mira, për mu plasu, jo vetëm si ISSN, po të jemi pjesë të këtyne platformë, që është shumë vështirë. Dhe këto punime, këto publikime të antarëve të Akademisë Shkencave të fushës shoqënore, përveç se duhet jenë edhe në gjuhën angleze. Ky revista ka me qenë vetëm anglisht. Po, a ka mundësi që kjo me pas edhe peer review? Edhe double peer review nështë, edhe double blind peer review? Tani, prej shkencëtarëve ndërkombëtar, sepse sigurisht, kjo ka me qenë kompleta si, kompeten. Tasha do të rimna, për me eri në platforma, ti duhet me qenë minimum 5 deri në 10 vjet me qenë publikimi i vazhdueshëm, me tema aktuale dhe me bordin redaktues këgjatë të lartë. se një problemeve tjera po ashtu të këto konferencat, simpoziume, tribuna, tryezat shkencore që organizohen prej Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, shumica dërmuese e pjesëmarrësve 90% do shta janë shqiptar dhe publikimet që dalin prej këtyne tryezave, konferencave, tribunave, zakonisht janë vetëm në gjuhën shqipe. Keni plan që këto të bëhen edhe në gjuhën angleze dhe përveç gjuhës shqipe? Për shembull, na kemi fillu vjet, e kemi bën një konferencë ku i kemi ftu edhe shqiptar, po kanë qenë ndërkombëtar dhe kryesisht është prezantuar anglisht. Dhe kur kemi ardhur të bëjmë një përmbledhje të atyne punimeve, shumica për tyne nuk ka dash. Ka thonë se revista juaj nuk e ka atë nivelin e platformës apo impact faktorit për me mujt me dha. Këto në dhana të cilë unë do t'i prezentoj dhe në të ardhme mund të punojmë diçka. Prandaj, na jemi në atë rrugë, do t'jemi, se endes jemi në atë rrugë, do t'jemi në atë rrugë, mirë po është jashtëzakonisht vështirë. Një problem tjetër është po ashtu që shumica, për mos me thonë, gjitha projektet e Akademisë deri sot kanë qenë vetëm projekte kombëtare. Asnjë projekt pothuajse ndërkombëtar. E tash, cilat projekte, në qëse i marim... Fjalorin enciklopedik të Kosovës, korpusi i gjuhës shqipe. Kosova vështrimi monografia. Po, ajo është për Kosovën, për shiqon, së mundemi na me shkru, na një Akademi e Kosovës. Shilin dër akademik gjusor. Dhe na duhet në fakt të kemi një vizion dhe të arrujmë trashëgimin kulturor dhe resurset natyrore për Kosovën. Ajo është tjetër që këto projekte duhen të me qenë edhe në gjuhën angleze për shkak se opinioni i gjerë me kuptu se cila është situata aktuale. Në vitet e fundit, për që jam unë aty, dhe bashkëpunoj mjaft mirë edhe me profesorin Nisë dhe me profesorin Besnik, se jemi 3 ekonomista, na kemi fillu me bo projekte që lidhen me Kosovën, po të cilat janë në 2 gjuhë, edhe shqip edhe anglisht. Qëllimi ka qenë që ata ndërkombëtarët të jenë të njoftuar me situatën aktuale, qoftë për arsim, qoftë për informalitet, qoftë për shkallësit e njerëzve dhe zhvillimin e bizniseve të vogla. Mirë po, këtu tani i kemi muj me thonë 2 projekte jashtëzakonisht interesant, të cilat është ekonomia në hije dhe pozita e ekonomisë e Kosovës në konkurencën globale, të cilat kemi punu në bazë të pyetësorit ndërkombëtar. Dhe rezultatet të cilat i kemi shpreh, janë marrë në ato institucione ndërkombëtare për krahasim të situatës Kosovës me vendet e Evropës. Kjo është një hap. Mirë, po nuk kemi arrit që të bëjmë këto çdo 2 vite. Pse? Për shkak se s'pari duhet me... Më qitëm pozitë kjeqë tash. S'pari duhet me edhe opinionin e gjërë, opinionin e mbrëmshëm, me bind apo me arsyetu që këto projekte nuk janë projekte për jashtë, apo pse janë gjuhën, po janë projekte të cilat do të kontribojmë që Kosova të krahasohet me vende tjera, qoftë në informalitet, qoftë në ekonomi, qoftë në arenën globale. Dhe njëna për punëve të cilët unë mendoj që duhet të ashtymë, është që kjo krijimtaria shkencore, hulumtuese, të shkon apo të jetë pjesë e rrjedhave globale.
që se këto mbrim, do një projekt, apo do një hullumtim, për pos disave që i kemi, unë mendoj që do tjetë kulminacioni i punët, jo jeme punës akademisë. Prej viti 2008, kur është pavarësu Kosova, gati 2 dekada po bërë, Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës ka pas një kategori, ka pas linjë veçantë buxhetore në kuadrin e buxhetit të Kosovës, edhe deri sot diku rreth 20 milion euro të buxhetit të Kosovës janë dhënë për Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Cilat janë projektet ose cili është projekti, a ja ka vlejt na si qytetar me i dhënë një institucioni ose institucionet tona vendimarrëse, me i dhënë Akademisë 20 milion euro. A u konë një investim i cili ka pas këthim? Cili është përfitimi i shoqënisë kosovare prej Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës? Se ju kemi dhënë 20 milion euro. Cilat janë projektet me cilat ju mburreni? Kur ne si qytetar ju themi që ju kemi dhënë 20 milion euro, ju duhet na thoni po ne i kemi bërë këtë punë. Shkene unë i sjella disa projekte, jo libra, se librat edhe shiten, edhe promovohen, po projektet ma vështirë po absorbohen. Projekt. Apo këdoni, nuk e din që ky projekt të lumëtës shkencor t'jep një informacion shumë atë madh se ndoshta do një roman, apo do një libër tjetër. Nuk, të gjitha këto mjetet të cilat janë për akademisë, nuk janë mjetet të cilat kanë humbë. Ka botime, ka hullumtime, ka shkencor. Ajo që është ndoshta mangësia e akademisë, që na nuk kemi ditë mi plasu të gjitha, mi promovu. Pse nuk janë online? Pse nuk janë online në website-in e Akademisë Shkencave dhe Arteve? Tani ishte kjo pyetja që mirë që ma përkujtove, që na të gjitha këtë krejemtari shkencore, hullumtuese, letrare, artistike, jemi duke i digitalizu dhe së shpejti ka me qenë. Do me thënë, do t'jenë online? Gjithsesi. Edhe do t'jenë në gjuhën shqipe, do t'ketë edhe në gjuhën angleze? Mirë, po do të mundohemi, komplet ndoshtacion, po një parathania, apo një përfundim, do t'jetë në gjuhën angleze. Duket në rregull që, për shembull, 2/3 e buxhetit që e merr Akademia, rreth 1.5 milion euro prej shtetit të Kosovës, 2/3 shkon në paga dhe në meditje? Po ndëgjoj tash unë s'më me thonë është në rregull. Momentin që është kriju Akademia si institucioni më i lartë i shkencës dhe artit, ata nuk është që kriju tash, ajo është kriju para 50 viteve. Do me thënë, është pasi arsye që të krijohet, që të ekzistojë një institucion i cili do t'i mbledh krerët, do t'i mbledh shkencëtarët të cilët prej asaj kohe kanë kontribuar. Do të ishte institucion më serioz nëse 2/3 e buxhetit do ta shpenzonte në projekte, jo në paga dhe në mëditje. Po na kemi pare për projekte. Dhe është interesant që në kuadër të 4 seksioneve, çdo vjet kemi programet për vitin e ardhshëm, programet 1 vjeçare, 2 vjeçare edhe projekte më shumë vjeçare. Prandaj, vetëm është gabimi, vetëm është mangësia, mos thom gabimi, që këto projekte nuk janë promovu, këto projekte nuk janë shpërnda në... Me qenë se 2/3 e buxhetit shkon për paga dhe mëditje, e dini që në rajon pagat dhe mëditjet e anëtarëve të Akademisë Shkencave në Shkup, Tiranë, Podgoricë, në Beograd janë përgjysmë më të ulta se. Jo, nuk është ashtu. Është një informacion, muj me thanë se, që tash pa marrim, kur e kemi, do me thanë, këtë projektin enciklopedia, na kemi pas një shpërblim pak më të madh se sa Shqipëria. Po Shqipëria na ka kalu me shumë gjëra. Mirë, po me paga, anëtarët e Akademisë në Shkup, në Podgoricë, jo, në Shkup, në Podgoricë, në Beograd, nuk kanë paga prej 1.500 euro sa ka antari rregullt ose 1.200 sa ka antari korrespondent. Nuk isha thonë, nëse na kontribuojmë, se zakonisht njerëzit të shqiptarë ka pagën e madhe. Nëse na kontribuojmë, nëse na jemi personalitetet të cilët i japim shoqërisë, të cilin e promovojmë shoqërinë, të cilët i japim dije. Cili është projekti më i rëndësishëm i juaj? Cili është projekti me cilin ju mburreni? Kur ju vjen një antar i Akademisë prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prej Gjermanisë, Francës, Britanisë, cili është projekti i parë që ju ja prezantoni se ja japni si dhuratë? Se jemi shpenzuar 20 milion euro. Përpos fjalorit, enciklopedisë, e kemi leksikonin e vendbanimeve,
E kemi Në ekonomi. gjuhën shqipe, fjallori enciklopedik është vetëm gjuhën shqipe. Kjo për vetë banimin. Kjo është po shqip, se akademia është e shqiptarve, është e Kosovës. Pse të mos jetë edhe në gjuhën angleze? Ekonomia është, kjo, Kosova është edhe në gjuhën angleze. Monografia është edhe në gjuhën angleze. Mirë, po fjallori enciklopedik nuk Jo, është. Kjo për vetë banimet nuk është në gjuhën angleze. Nuk është, mirë po e Kosova po. Pastaj, jemi duke punu edhe historinë e letërsisë, jemi duke punu historinë e Kosovët. Tani na të marrë këto dy konferencat të mëdha që kemi bo me Akademinë e Shkencave, konferencat të përbashkëta për tema shumë aktuale, sfidat të cilën e rëndojnë ekonominë në Kosovë, Shqipëri dhe rajon, dhe konferenca tjetër që ka të bëjmë me ndryshime demografike. Dëgjoni, këto janë tema të cilën na do t'i bëjmë projekte disa vjeçare. Do t'a hulumtojmë se çka po ndodh me migracionin, si projekt jashtëzakonisht i veçantë, cilat janë shkaqet e migracionit, çka është me demografinë. Do me thënë, këto janë projekte të cilat po përgatiten në të ardhmen, të cilat do t'jenë edhe në gjuhën ose një përmbledhje, dhe ajo që ka është kryesore unë si ekonomiste që do të bëjmë një projekt zhvillimor të Kosovës duke u bazu në teknologjin dhe inovacion. Se s'mundemi tani me folë vetëm për projektet shkencore, pa e përmen inovacionin dhe po dhe nëse realizohen gjitha këto projekte, çka do të bëni që këto projekte të përfillen, të merren parasysh për institucioneve të Kosovës, prej kuvendit, prej qeverisë, prej ministrive, prej... Të gjitha këto projekte na ju dërgojmë këtyne ministrive. Ashtë kjo, ju dërgojmë ministrive. Mirë po? Mirë po, mbetet e atyne që kur të shofin me thonë mirë, për që tem, na po mushim me thirë ndonjonin për me naucu. Kjo është ajo që njena pre pikave, të cilë unë mendoj në të ardhmen, që duhet me qenë dhe me kërku që antarët e akademisë me qenë këshill dhënës në forume të ndryshme të qeverisë. Çka do të bëni për përzgjedhjen e antarëve në të ardhmen? Për shembull, prej pothuajse të gjithë antarëve të Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, kur i shikon studimet se ku i kanë kryer në nivelin bachelor, master dhe PhD janë në Prishtinë, Beograd, Sarajevo, Zagreb dhe Ljubljana. Dhe me thënë është një akademi ish jugoslave. Pa shumë janë dhënë kushtet, apo kupton, janë dhënë edhe kemi pas kushtet për me magistru dhe doktoru atje. Ndëgjoni. Do të hapeni për njerëz që kanë kryer magistratura dhe doktoratura në universitetet evropiane dhe gjithsesi, se me qenë antari akademisë duhet me qenë pari qytetari Kosovës. Nëse ai ka kryer në vende tjera, atëherë na me do ta mirëpresim, mirë po duhet me qenë pjesë qytetari Kosovës. Si shpjegoni faktin që prej gjithë antarëve të rregullt të Akademisë Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, vetëm 3 kanë nga 3 punimet publikume në revista akademike ndërkombëtare? Këto janë ndoshta, nuk e di për kohë, se s'kom hyrë shumë detalje për këto, se nuk mendoj mi analizu çka kanë ata. Unë mendoj, momentin që ma kanë dhënë këtë detyrë që është një nder i madh poshtë dhe përgjithësi, unë mendoj që të vizione ti realizoj duke e hap akademinë. Duke qenë akademia pjesë sa ma shumë e shoqërisë. Dhe një gjatë tjetër, çdo projekt të cilën bëhet, nuk ka qenë ndalimit, po edhe ndoshta edhe na kemi qenë pak neglizhencë. E kemi bë punën në zgja. Se nuk ka qenë pengesë për mu promovu këto. Çdo projekt, çdo botim, qoftë ai shkencor apo artistik, të promovohet. Do me thonë, ju premtoni se qasja juaj për 4 vitet e ardhshme do të jetë promovimi i punës të akademisë. Do të jemi të hapur me publikun? Do të jemi të hapur me publikin. A ka mundësi që akademia ta ketë një zëdhënës ose një zyre për informim që e informon opinionin publik? Në çdo promovim. Edhe që website, webfaqja të jetë e përditësuar, edhe strukturuar. Këtu sa i përket. Webfaqen, do me thënë tani kalon ky tenderin të cilin e kemi atë programin, na deri në mars duhet të ridizajnojmë webfaqen, ku do të jenë CV-t dhe referencat për punimet e tyre të secilit akademik. Mirë po, CV-ja si CV, pa referenca do të jetë edhe. A mund ta kemi një zotim publik për jush si kryetare, që në mandatin e ardhshëm Akademia e Shkencave do ta ketë një zyre për informim publik dhe që webfaqja e akademisë të jetë e përditësuar dhe të gjitha publikimet të jenë online dhe të jenë në 2 gjuhë? Unë s'muj me thënë që do ta bëjmë një zyre, se varet edhe prej mjeteve financiare dhe
dhe strukturave E qysh me promovu punën mirë e po e akademisë? kemi në zyrën të cilën e mirëmban veçfaqen dhe nën kryetarët e akademisë do të përkujdesen që ajo zyre të funksionojë sa më mirë. Do tjetë akademia sa ma larë politikës, jo, po në kuptimin të mos jetë e politizume. Për shembull, gati gjysma e antarëve të akademisë kanë qenë antarë të partive politike. Jo gjysma, muj me thonë që ma shumë se gjysma kanë qenë të një partije politike, aty këtu kemi pak si të ndonjë partije tjetër, kanë qenë të një partije, të cilën ndoshta edhe kretë populli i Kosovës ka qenë asaj partije, aty këtu kemi të ndonjë partije tjetër, mirë po, mbani mend, në punën kreative, nuk është me rëndësi i cilës partije. Okej, është edhe një gjë tjetër, prej 26 antarëve të rregullt të akademisë, Po. 25 janë burra, vetëm një gru që jeni ju. Qa do të bëni për këtë, për barazi gjinore? Do shta ta përdorni këto të kuvendit, kuotën prej 30% që në tarmën për zgjedhja Jo, tjetë? në lamin shkencore është vështire e të provot. Na duhet, në akademi duhet t'i përgjedhëm njerëz që janë ma kreativ, që kanë vizion dhe që dojnë me punë. Pa marrë parasysh gjinimin. Pa marrë parasysh. Mirë po, na do të gjejmë format të ndryshme që të promovojmë aspektin gjinor. Projekte, angazhime, dhe nëse ky aspekt do të ndikoj dhe do të kontribuoj në akademi në format të ndryshme, atër automatikisht ajo do t'i hapët mundësia për me qenë pjesë. Kosova nuk është vend një etnik, është në bazë të kushtetutës edhe pak statisarit është shoqëri multietnike, shumë etnike. Gjithë antarët e akademisë janë shqiptarë. Çfarë do të bëni që të përfshihen edhe pjesëtarët minoriteteve? Akademia të ketë edhe serb, bosnjak, rom, Po, ashkali. ndëgjë, na jemi të hapun, edhe në akademi ka ekzistu një laramani e profileve dhe e njerëzve tjerë, mirë po në fakt, për shkak situatës, prej 90-ave, të gjithë ata jonë largu dhe kanë shku në Akademinë Sërbe. A duhet ta ketë akademia dhe një kod etik për antarë, që publikimet e tyre të ketë ndërshmëri akademike aty, mos ketë publikime që dy antarë të akademisë, që nuk po i përmend me emra, janë akuzu publikisht me fakte të forta se kanë bërë plagjiaturë. A mund të na premtoni që do të ketë kod etik edhe publikimet jenë... Na nuk mund me thonë që do të marrim edhe sot verin i cili do t'i kontrollon ato, sa ajo është, na mendojmë se në qoftë se dikush është antar i akademisë, automatikisht llogarisim që ai duhet të ketë një etik. Është kja. Mirë po, na do të tentojmë që t'jemi më të hapur, do t'ju japim hapësirë, sa e përket këtij kontrolli, nuk mundem me premtu. Është kja, nuk mundem me. Mirë po, edhe njerë për thëmë, do të premtoj që webfaqja do t'jetë ma atraktive, ma e përditësume dhe strukturume, po. Jo vetëm në Shqip, po edhe në anglisht. Kjo është shumë mirë. Kjo është shumë rëndësishme. Dhe të gjitha botimet të cilat dhe do të mundohemi këto 10 vite, po sidomos këto do të digitalizohen dhe do të jenë në webfaqe. Ligji që është miratuar në vitin 2015 për Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës parashet që ky institucion t'i raportojë Kuvendit të Kosovës, përkatësisht Komisionit për Arsim Shkencë, të paktën një herë në vit. Dhe kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Jo, nuk është ligji, është ndryshuar. Me ligjin që e kemi aktual, na jemi institucion i pamarrën dhe nuk i... Po duhet t'i raportoni Komisionit për Shkencë dhe Arsim Kuvend, se prej buxhetit Kosovës merrni Jo, tolla, nuk... t'i raportoni për punën që e keni bërë. Në ligj nuk parashihet. Në ligj nuk parashihet që na duhet. Në ligjin të cilën i kam unë informacionet, nuk kemi të drejtë, jo të drejtë, por nuk kemi obligim t'i raportojmë këti. Kjo është në një ligjë për para dhe mandej, kur është bërë ky ligj. Kur është miratuar në vitin 2015, është thënë se Akademia do t'i raportojë Kuvendit për punën e vet. Jo, nuk e kemi këtë. Nuk e kemi në programin edhe në obligimet të ndaj institucionit. Neve na vjen çdo vjet auditori. Jo për financat, po për punën. Po mirë, po du me thënë, na vjen auditori. Edhe auditori i analizon çdo faturë të cilën e kemi lëshuar na. Edhe për çdo angazhim. Sa i përket këto, asnjëherë nuk ka bë dhe nuk e kemi diskutuar që është pjesë e ligjit. A mundet për shembull përzgjedhja antarëve të ri të Akademisë Shkencave të jetë sikur që është në universitet?
profesori asociuar duhet t'i ketë 3 punime shkencore për të bërë profesor i asociuar në Universitet Prishtinës ose në universitetet tjera publike. Profesori i rregull duhet t'i ketë 5 punime. A mundet ky kriter të përdoret edhe për përzgjedhjen e anëtarëve të ri korrespondent të akademisë dhe anëtarëve të rregullt? Dëgjoj, këtë kriter nuk kisha thonë që duhet na merr patu, se unë mendoj që ai i cili konkuron për akademi, jo do të pas 2-3, por ndoshta do të më pas më shumë. Të paktën t'i ketë 3 anëtarë korrespondente, 5 anëtarë i Po, rregullt. mirë, po unë Se mendoj shumë prej që anëtarëve nuk kanë publikime shkencore fare. A dini pse nuk kanë publikime shkencore? Për shkak këto platformat kanë dalë vonë. Dhe shumica e anëtarëve të akademisë, të cilët janë aty, janë më shumë se 10, 15, 20 vite. Dhe në atë kohë nuk ka ekzistuar këto platforma. Kontributi i tyre ka qenë libri, kontributi i tyre ka qenë debatet, kontributi i tyre kanë qenë konferencat, pjesëmarrja në Edhe konferenca. këta që janë pranuar në dekadën e fundit në akademi, nuk është se kanë publikime shkencore. Unë mendoj që na në akademi në kohën e fundit i kemi pranu kaqë disa personalitete, jo vetëm që ka 2, 3, 5, po gati numrohen si shkencëtar, ndërkombëtar dhe hyjnë atë 100% e anëtarëve që citohen më së shumti. Nuk e kemi këtë kriter, po në fakt, në që se vjen një personalitet, automatikisht nuk mund të anashkalojmë. Është një problem tjetër, një problem, po mendoj një problem të cilën mundemi, një çështje, të cilën mundemi me. Për shembull, na i kemi seksioni i gjuhës dhe letërsisë, i ka gjuhën dhe letërsinë. Seksioni i shkencave shoqërore. Kemi ekonomista, jurista, historian, filozof, sociolog, demograf, a kam betë dikush. Edhe tani kur zgjedhet, a duhet natash të zgjedhim atë më të mirin, qëse si ekonomist, kur jemi 3 ekonomista, dhe të formojmë një seksion të ekonomisë, që s'kemi shanse, apo në kuadër të tyre të zgjedhim ndonjë kuadër i cili do të na plotëson nevojën aktuale të cilën e kemi në seksion. Në fillim të këtij viti, kjo është e njëjta gjë me shkencat e natyrës. Aty kemi shumë kimista, shumë inxhiniera, po s'kemi biolog, s'kemi gjeografi fizike dhe kështu me radhë. Tani, nëse na e hapim ndonjë konkurs që neve na nevojitëm biolog, ajo është e padrejtë. Dhe ky është një dilemë, ky është një diskutim të cilën e kemi bë. Për fund, në fillim të këtij viti kur e kam intervistuar kryeministrin e Republikës së Kosovës, ai ka premtuar që në mandatin e ardhshëm kemi me bëni një ligj të ri për Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Cilat do të ishin sugjerimet e juaja, rekomandimet e juaja? Çka mendoni se duhet të përmbajë një ligj i ri? Po drejt me tregu, unë nuk e di çka ka menduar ligji i ri. Vetëm mënyrë që mundet me qenë ndryshim të ai ligji i ri është ndoshta mosha. Ndoshta mosha, asgjë tjetër? Po tash të gjitha këto... Publikimet në revista, Jo, kriteret për përzgjedhjen e anëtarëve të ri. Jo, apo kupton, unë s'po them ato me bën në ligj, se unë thash, në të gjitha këto jemi duke tentuar mi bë në këtë periudhë. Është qartë. Punimet, librat, kreativiteti, konferencat, dhe ajo që është më rëndësi që na përpos që bëjmë shumë trueza, konferenca, simpoziume, na tentojmë edhe t'i promovojmë rezultatet të hulumtimeve shkencore, pre anëtarëve të akademisë. Do me thënë, na në një mënyrë jemi duke i bë këtë. Prandaj unë shpresoj që ligji do t'jetë një zgjidhje që na komplet mund ndryshu. Unë mendoj që na gabimi dhe mangësia akademisë që na nuk jemi shumë prezent në media dhe në promovime të ndryshme. Jemi të mbyllur dhe çdo gjë e bëjmë, e realizojmë, e promovojmë, e shkruajmë në kuadër të akademisë. Po mos harroni. Opinioni i gjerë e ka marrë e ka një ndjenjë që aty janë vetëm pleq, dhe kur t'i thrasim na të gjitha mediat për ndonjë promovim e shiqon. A ka marrë ndonjë kryeministër, jo, nuk vjen asnjëri. Po nëse vinë strukturat politike, na vinë mediat. Ndoshta ju duhet jeni më aktiv, sidoqoftë. Duhet me qenë më aktiv në këtë çështje, se përndryshe ka punë, ka aktivitete, ka kreativitet, ka angazhim, ka përkushtim. Ndoshta për këtë arsye duhet kjo zyra për marrëdhënie me publikun, cila kish me promovu punën e akademisë. Po. Zonja Shiroka Pula, faleminderit shumë që ishit me ne. Besoj që diskutum dhe ndoshta kam arrit sa do pak ti tregoj atë
vizionin, atë përkushtimin të cilin do ta bëj për akademinë. Faleminderit shumë.